Apo më kohë je më dokë si shote Galica ajo. Qenjoni është për ty. Shumë faleminderit. Egzofshit, rujeni, edhe tani muni më jau tregu dhe fëmijëve. Rinia me pos qef minxhit plisat. Ja për cilani prap traditat. A menoni që i ruin tradita më shumë këtu apo jashtë? U knoqa në Skënderaj, u knoqa. Njerëz të dashur, masi që i kena vizitu Drenosin, kena vendosë marrë dhe në Skënderaj. Tu e marrë parasysh që rajoni i Drenicës ka dhonë shumë për vendin tonë, edhe kena vendosë që me ardhe dhe mi pytë sa jam patriota edhe sa e vlerësojmë pjesën e patriotizmit. Kështu që në ndirtë kësaj kena vendosë që me dalë dhe me dhuru plisa. Hajdeni edhe të ju dhurojmë njerëz plisa edhe t'ja bojna do pytje. Besajt që muni me më po, që i kena bo pak ashtu më dokë si shote Galica, apo më kohë je më dokë si shote Galica ajo. Edhe për ndryshe plisi shumë mirë për rënë. Unë ju kisha propozuit që me vazhdu dhe me vendosë plisa pa tjetër. Do me thonë mu bo plisi pjesë e për dëshmëris tonë. Për shkak që është një sen shumë i mirë që e nga mbajt maherët edhe dëhet besoj me mbajt prapë në këtë kohë. Hajdini! Sënë Skënderaj po fryke shumë, po besoj që nalët. Qëshia je vjetë, qëshki kalu? Mirë po kalojmë. A je i Skënderajit a i Jashtit? Unë jam i komunës Skënderajit i fshatit Obri. Fshati Obri është zemër Drenice. Është një kangë quhet Sen Obri zemër Drenice, quhet shkolla Azem Galice. Sen Prekash, Krepa Zepa, quhet shkolla Azem Bejta. Bravo, a di naj kongë me knu, naj sen patriotike, dishka? Po, edhe kongë dimi me knu, Drenica ka pas qithë sakone, edhe ka pas raditën me knu, kongë odash, kongë burash, kongë trimash, edhe më spasim që a mi këndu e Drenicës ma, ku i mi këndu ma? A di qka, mësë janë njës njerë me kënu, për shkak që une të e marë parasysht që vendi, pjesa e Drenicës janë shumë patriota, une kom vendosë që sot me dalë dhe me shpërnda plisa, për shkak që plisa dhije që janë pjesë e traditës tonë, kështë që kjo është për ty. Symbol edhe tradite pjesës tonë. Po, edhe masit që theja, jetën jashtë, apo? Unë jetën Gjermani, i mi arë, sot ishëm katun në brinë, ku mbi, edhe kishte dëshire me madhe ishte t'ja kalcoj Florianit, Adem Jasharin, Skënderajin, Obrin, është hera parë, dhe më të hera dyta është si vine prej Gjermanisë, dhe me këshyve pak venin tërë, me pasan e të tërë. Perfekt, shumë për më pëqen, njës dy që jemi jashtë, për më pëqen kësë do të njëa që ka të shef me mësu fëmin me tradita tona është qëptore, dhe kjo është një gjasë shumë i mirë. E vërtet, juve faleminderit për intervistë, e mirë mbeqi, e mirë kalufshi. Faleminderit. Veç vazhdoni. Vendosë plisin, shkak që duhet me marrë tjetër. Ata që stye se më kanë rritë më flok. Që në sa bukur. A di me kënu në ikon? Shqip? Pak. Osa ajo që është Drenica, linë veç trima, a di në një? Cilin e din? Florianin me muzikë në fmerët fartik. Unë jam prindit tina, baba tina. Cilin kong e din ti patriotike në një? O, në dina shumë kong. Hajde kënu në një bashk. Mora fjallë, mora fjallë, mora vargun, mora qarkun, me i thurkang. Me i thurkang, bat legendarit i këndoj. Ti këndoj, ma dhe mja sharit, ti këndoj. Faleminderit shumë. Faleminderit e pejure. Edhe për ndryshe pas ke zonin shumë mirë. Nuk dim se si janë më marrë me muzikë, si do mos me që si kongë. Valla mirë ki, do të me boj i farë koncertit. Kështë që mos e lenë harres. Qështë po atë njerëz, a i zotria që intervistova ma herënt me atë djallin e vetë, më pëqej shumë si gjithë që e kishë pru këto në Kosovë, për dytën herë tha që e ka pru me vizitu ka tunin e vetë dhe me po bukurit tona se qëfar bukuri ka vendi jonë si Kosovë. Kështë që ju që jetani jashtë, shumë një nëse imësoni fëmit me folë gjuën Shqipe, përshka që gjuhë tjera i mësojnë e vazhdimësi në qëfar do venit që jeni. Kështu që mos i harani traditat, vazhdoni me traditat tona se ja vlenë, se jena një vend që nuk bëmi hub traditat. Drenica alin veç trima, për një me mënoj që në Drenic ka shumë trima, edhe i di që janë shumë patriota. Dje ma që shjeni a i një mirë, a i një lodhë, që shkini kalu? Mirë, të në gjithë, jo. A i një vlozën se për ndokë shumë të gjajshëm. A jeni të Skënderajit apo në vendi tjetër? Skënderajit. A jetoni këtu apo jashtë? Po këtu. Mirë, sa menoni që i ruajnë traditat të na në Kosovë? Mundohemi me ruajt maksimum sa i arritim. Po menon veç Skënderaj apo dhe vendet tjera në përgjithësi të Kosovës? Në përgjithësi i ruajnë, përgjithësi i ruajnë. Po menon që më shumë, a menon që më shumë jashtë a këto i ruajnë traditat? Jashtë kanë mall pak më shumë për traditat tona, ndoshta janë pak më fanatik në ruajtjen e tyre, po edhe na i ruajnë maksimum. Okay. Unë sot kom vendosë më anë në Skënderaj dhe kom vendosë më shpëndoa plisa.
për shkak që jam pjesë e kulturës tonë dhe mos mi harru, edhe unë thash më herët që mirë i shkon, më janë nisë me dalë me plisa. I shikon gjenje me dalë me plisa, jo? Gjithsesi, plisa është identiteti juni. Perfekt, po më vjen mirë që jeni të gatshëm që nesër mas nesër shka do të që më konë, mi në gjitë plisa. Që kjo është për ty? Faleminderit. Edhe për këtë zotëmin tjetër. Shumë faleminderit. A unë sot e kom marrë pak stilin si shote Galica, apo jo dokna si shote Galica, jo? Dyher shot. Pse dyher shot? Po, të jam vete. Falinderit, kalon që të mirë, tonë. Falinderit. Që shumë tha, aj, dyher për dokë është shot, nga një mara, së për mbesani kur për jo thamë. Që shkini kalu? Mirë, mirë, mirë. Po dokë që i një ardhë me pushime? Po. Prej cilit dhe një një ardhë? Prej së e dhije. A është së e dhije veni mirë, është pak i ftoftë, mos nga posha? Po, po, po. Apo ju bje pa kontrast me venin tonë që është ma i nëzit ajo? Jo, bash. A i një konaj kënë me pushime, halo? Kena jetu ka gja gata tjetë 30 vjetë gata. Apo, a, shumë mirë. A i një konaj kënë me pushime? Hale jo, dhe të shkuj, nama se ti kërë nga punë të shpis. Punë të shpis? A kini vendosë ku me shku? Unë i kërë Shqipni, në Vërmenja. Po, për shumë, ta më në venin tonë. Po. Sot ti me nune kam me fol pak për patriotizm, sa me nën ti që i ruin traditat këtu të na në Kosova, ma shumë i ruin të na, apo në vendet e jashtme? Besoj që në vendin tonë. Pse po thu në vendin tonë? Vesh pse jetu në Kosova, po ata që jetu në jashtë i harun traditat. Masi që në konë më shelon që 100 vjetë. Besoj që aja... Ju a i ruin i traditat heq, familjen e juja. A këni fmi? Po. A folin shqepata? Po. Shumë bukur. Djama qika? Katër qika një gjonë. Mashallah, do më thonë, krejt mjëra folin gjuhën Shqipe. Po, po, po. E folin edhe vinë këtu. Shumë mjëra, i për qenë Kosova? Absolut, kështë veni jonë. Besaj që lykin marë në Kosova, para se më shku në përshime tjetër ko. Po. Perfekt. Kënë sot, a i ka në emrat Shqiptar, i lirë në i sen? Qëfar emrat, cili është emri ma Shqiptar që e ka një një fmi? Vera, Arlinda, Diamandia, veç së është patriot. Ska lidhje është ti, joni përshëndesim fmine këtë në dy prindav të bukur. Unë sot kom vendos me dalë me shpërndo plisa, ndërë të vendit që është shumë patriot, edhe mos mi haru traditat. Edhe thashë që nësë nesër, mas nesër vjen puna, mingjit plisat, prapa a i shikon gjendje mingjit edhe me dalë na përshesh. Absolut. Shumë bukur, që njoni është për ty. Shumë faleminderit. Egzofshit, rrujeni, edhe tani mundi mi au tregu dhe fmive për plisin të qka është. Shumë faleminderit, kalonim u knaqa në Skenderaj, u knaqa. Pse më repofrin ka shumë Skenderaj? E kalon dikush djerën që jelë garantë u ka frin që ka shumë. Për shëndetje, që shjeni? A i një mirë. Shqiptara, po? Po, shqiptara. Se më do këshin qere si më konë tja është. Që shjeni të kalu? Mirë, fa në jetoni në Kosova, po jashtë? Jetoj në Finland. Që soj një anë Kosovë? Që një anë. Që shjeni të kalu? Mirë shumë. A jo kesh marë mali për Kosovën? Po, po, shumë. A i një ardhë veç që dy, a komplet familja? Komplet familja jemi, jo. Shumë mirë. Jeni të Skenderajet? Jo, të Mitrovicës. A, shumë mirë. A i runi heq traditat edhe për arsyen që jeni jashtë, a i runi heq traditat? Traditat tona është shqiptare? Po, normal që i ruina. I ruina, gjuhën, kulturën. Fmive, a ja u kini në gjitë emrat shqiptar, apo? Shqiptar. Perfekt. Unë sot jëmë dalë me shpërndo plisa. Për shkak që jena shumë patriota edhe thash që nëse nesër, mas nesër vje puna me dojnë me plisana për qytet ose me mbjedhot burrav, a i shikon në gjendje mi vendos? Po, atë normal pa tjetër, plisi është i në dhe. Dhe vendosë me gjithë në Helsinki. Bu, për shumë, që kja është për ty, mund është me vendos, edhe për ty zonja është, thash këto i runi, ju të regoni të njive, ja u për cilani prap traditat. A menonit që i runi traditat ma shumë këto apo jashtë? Jashtë mundohëm me rujt traditat. U, për shumë, tash me avu dhe onë një pytje, se sot i kum ka flok, mundohë si shote Galica, apo dokna si shote Galica ajo. Shumë, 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 falinderit. Ja kalofshit sa ma mirë. Falinderit, falinderit, për juve kalofshit mirë. Falinderit, gjithashtu. Besoni që kur pishojt qiftet në mosh që po shkojnë shumë mirë, që po kanë një raport të për të mirë dhe po kanë shumë dashni me zvete, po knaqëna shumë se tu e morë parasysh sa shumë kena avujt prej luftrav, sa shumë kena avujt prej dhunës në familje dhe dhuna ndryshme, shumë pëmbohet qevi që shosh shumë qifte që janë moshë dhe kanë shumë dashni bashkë. Kështu që dhuroni sa ma shumë dashni, stop dhunës edhe veç dashni, dashni. Ta mën që ta shote Galic, veç fryma që s'pën alja me u rahatu. Për shëndetje që shjene.
Tu ja bu njoni tjetër kjo vëllë dhe jo vëllë dhe. Qësh kini ka lusat? A i një të skenderojit? Po, të skenderojit. A i runi traditat, a nuk i runi? Po, i runi. Po i kini plisat? Pse si kini qit? Jen hej, ka pletë ki ka mund. Jo, a di që ka në bon lishtë Kosovës mi vendos plisat prap? Spedisha. Qësh spedene? Shumë të keqës për si janë një ligje të Kosovës. Unë e kom qëtë një ples, cili për doni me marë plisin. Dhe më thonë ti ki me vendos e ki për detyr, dhe i shkojsh të shpia me maj plisin kry. Të shpia, ja, është në kry. Kështë që kina me të përcjel, nëse e he kuku për ty. Buku shumë, falë ndjeri shumë djema ka lovë që të mirë. E kina me të përcjel, a mëse hek. A përshin njerë se doshur sa mirë, rinia me pos qef min qitë plisat, kjo është një shaj shumë e mirë. Kështë që një falenderim shumë i madhë shkon për prindat që i kanë eduku në njërë matë mirë të mund shme fëmin. A bë një pjes? Për shëndetje i nderuar, si jeni? Po më zdi me fol, vetë ndarë më mama prisin kështë. Pse zdi me fol? Pse zdi që me fol? Po më redin shka me fol, që shki kalu, a i koj, tja, jetën njashtë atë toa? Unë jetën në Skenderaj. Po? A i runë traditat, masi që jetën në Skenderaj? Valoha, i rruj... Pa jo që shri këra dhe përpore. E po e ki plisin, pra masi që e runë traditat? Valoha, e kam një akse që është i Shqipnice, dhe që është rrëf për skam tash, se ato tjetëri mu ka prish. Apo, a? E unë apo dohë nasi shote Galica, jo? Valoha, gati. Gati, edhe pak. Nashta edhe pak punime edhe bo nasi shote Galica. Këm pon në qërez. Apo, a? E mirë, pra. Unë e sëtë, masi që i ka mashe që të plisi, i ka do me marë plisin me të qef e pa të qef. Po, njëherës këna me ta dhonë. Ja, në hojtë, të dhe në qëdime, ja e mama. Ja, për, pa ma dhonë e një përgjigje masi ta vendosi që të ka poqë, që ta është apo dokë në ta më në shotë të Galica, që ta është nuk ishka me më thonë. Po, në që të plisin tem, po vendosi me ta dhonë ty e ma në kujtim prej neve, edhe e runë. Lejra të rritë, kam i rritë. Hiqë. A menon që janë të i rritë traditat në Kosova, jo? Po, edhe ju. Ma shumë të na, a gurbeqartë? Gurbeqartë ma shumë e mojnë. Pse pëthu gurbeqartë? Në ashtat që kanë mollë për neve? Vesh kanë mollë për neve. Okej. Shka menon që dush mi thonë këtëne që si rritë traditat të na? Mu bo si gurbeqartë, apo? Si gurbeqartë. Pek, zala. Më mgu mu, ishë ndalë krejt me pjesë musilë. Shumë falim dhe. Tëngë, falim dhe dhe bëjtë e kalëm mirë, tëngë. Do me thonë njerës më vlerësun që po dokë në asë i shote Galica, dhe në për duke në sëtë me për grimin, e falim dhe Dion Makollin, kështë që Dion i kime rritat matë mdoja që sëtë në jom dokë si shote Galica. Njerës të doshër, une përfundova intervjistën në qytetin e Skenderajit, për me na përcjell ju emisionet tjera që kina mi zhvillu gjatë sezonës, përcjellani në të shtatë, edhe nuk bëme ju i kas një emision përshkak që kina shumë befasinat mira edhe të ndryshme, kështë që përcjellani të shtatë. Une gjithë dhe këmë ditë që është qipë, kina shumë njerës mirë dhe e dojmë shumë njani tjetërën, edhe gjatë intervistimit në shesh, këtu një kafe që nga thiri me pikë kafe, edhe erdhëm pak me pushu dhe me pikë kaj kafe këtu në Skenderaj, edhe ti vlerësu nga kafe të Skenderajit, a janë të mira asë janë, po ma mërë menja që janë të mira, alo pa i provu.